nuk shërbeu për asgjë për pjekë e fundit të ndërmjetësimit të Ministrisës si përmarjes në Itali, pasi pikat e karburantit në vend ka njësur grevën 28 orëshe dheri në 26 janar, menageret e tyre kundërshtojnë dekretin e qeverisë të Krye Meloni, që përashikon detyrimin për pikat e karburantit që të ekspozojnë qmimin mesatar komëtar të benzines dhe gazit pran qdo pike shitje. Si pas shëqatave të këti sektori, bëhet fjal për një fushat për e cila synon të rheqe në vëmendjes nga masat jo efikaset të ndërmara nga qeveria. Kjo e fundit këmgullëse me publikimin e qmimeve, objektivi qarti e ekzekutivit është ndalimi rritjeve spekuluese, si dhe vendose në gjobave për ata që nuk e zbatojnë, por si pas menagjerve, rritja qmimeve të karburanteve lidhet me eliminimin e zbritjes e akcizës që ishte vendosur nga qeveria e kërministrit Mario Draghi. Greva përfshin 70% të 22.000 pikave të karburantit që ushtrojnë aktivitetin e tyre në të gjithë Italinë, por çfarë parashikon ligji për grevën e karburanteve? Në sektorin e karburanteve, rregulloria e grevës parashikon se gjatë kësaj kohe, një numër pikash duhet të mbahen në shërbim të paktën 50% të objekteve të hapura në ditë festash, sipas turneve të planifikuara. Lista e pikave të hapura të karburanteve është në duart e prefekturave të ndryshme, që mund të vendosin ta bëjnë publike sistemet plotësisht automatizuara, prirën të mbeten të hapura. Nga ana tjetër, sipas ligjit, një pik karburanti duhet të qëndrojë e hapur çdo 100 kilometra.